dhe sigurisht që do të kemi një vetëdijsim edhe të personaliteteve si që është Gjorgja Ivanovi, i cili duhet të reflektojme situatën e krijuar politike dhe duhet të merë parasysh se kemi një shumicë parlamentare me 67 në nënshkrime dhe duhet tje, ai ka obligim kushtetus, nuk është që ai duhet të interpretoj kushtetutën, ai ka obligim të respektoj kushtetutën e Republikës Maqedonisë dhe ti jep mandatin në Zoran Zaevit për formimin e qeverisë.